Edhe 15 ditë që 2 gushtit vion të ofrojnë rrugët e qytetit të Shkodrës, trafik të rënduar dhe kaos në lëvizje. Hyrja e qytetit mbetet sfida kryesore kur vargu i makinave prej disa kilometrash e bën të pamundur udhtimin për minuta të tërë. Sfiduese madje në shumë raste bëhet kjo rrugë edhe për autoambulancat që duhet të japin ndihmën e parë për rastet e emergjencave shëndetësore. Policia rrugore, me gjithë ndërhyrjet në kryqëzime, e ka të pamundur të përballojë këtë fluks që bashkohet i gjithë në një pikë. Automjetet që dalin nga Shkodra dhe ata që vijnë nga Muriçani duhet të presin për minuta të tërë që të lëjnë këtë pak kilometra të hyrjes së kryeqendrës së veriut. Kjo verë, ashtu si ato të shkuarat, dëshmoj edhe një herë tjetër, se pa një investim të mirë fillt mbi orën e Baçalikut, zgjidhje të tjera nuk ka për këtë nyje që përballon një fluks të shtuar automjetesh në këtë periudhë të vitit. Thirrja e Bashkisë Shkodër për përdorim të rrugëve alternative nuk kanë dhënë efekt dhe gjendja duket se do të jetë e njëjtë deri në javët e para të shtatorit, ku nis largimi e emigrantëve drejt vendeve të tyre të punës.